Atoe vai na mer na di chun shkon i vat i apun vota ku ni sentimic. Buen lista. Mori kur vet votoj na si vetim. Votoj mbaj glasanje. Po glasanje kët për ato ne ku çoz nuk tapen hiç. Gjuna ato veta nuk tapen. Vai mbaj promot vai na to ginçi to vai na mar na çoj na ti shkon di sa vai me rat na mar. Shkon ma di vetëm në hatu do mar mar. Ce, câte comitim? Ce ne câte comitim? Ce pa ba pa no? Ce mi to dit out un flick to ce? Un e cum dim te diat cum te cum. Am un cum daifen be doți. Te ce doș te poș de reset na daifen, te ma pe duni panes de cum se ne spea yemi nu coce kio. Pa spaiu. Ce non vete i son rent to ce? Just al na tre veta me djalin me nau se non veta je në shpaj. Se djali madh ndiç mi kalon të shkëdit. Edhe kom ke djal. Si ku do ne të shkopi të të monta. Ja se pa bie, pa jam. Ti nuk ke du del nuk ka. Ai djali ket karaka pa kit nuk mshilet. Ara pa shpaj. Ara pa.